Do të shkojmë në Itali, në një tjetër komunikim, disi ndryshe, për shkak se nuk do të flasim për numrin e punonjësve të cilët janë larguar nga puna, ndoshta dhe mund të komentojë zonja Lindita Elezi nga zona e Anconës në marshet të Italis, ku është krye infermiere. Zonja Elezi, mirëmbrëma, faleminderit që jemi neve sonte. Mirëmbrëma Anduela dhe të gjithë ju teleshikues që po na ndiqni. Atëherë, dua ta nis pyetjen të drejtë për drejtë. Ju keni shërbyer tek bluzat e bardha në spitalet e Italisë. Si paraqitet situata me COVID-19 në rajonin Marshe dhe në Ancona, aty ku ju keni punuar dhe që jeni aktive, pavarësisht faktit që do të flasim pak më vonë për faktin që jeni dhe angazhuar në politikë atje? Po, atëherë në rajonin tonë të Marke është një nga ato rajone që ka patur shumë dome nga koronavirus. Edhe pse situacionet ndryshojnë nga zona në zona të rajoneve, në 5 zonat e rajoneve. Zona që është ajo më e prekura është e Pesaro Urbino, Monverito Marke, pastaj ajo Anconës, ndërsa në zonat Fermo e Ascoli në jug të Markes janë më pak të prekura. Sa është numri i qytetarëve që kanë humbur jetën në këto rajone? Në këto rajone kanë vdekur 910 veta në bilancin e viktimave të rajonit. Pra, kanë vdekur në korelacion COVID-19. Unë kam marrë disa shënime nga rajoni Markës, ku i kam darë për meshkuj dhe femra. 552 meshkuj dhe 354 femra. Mosha mesatare është 80.4 vjeçë e prej 94.9% kanë qenë me patologji të mëpashme. Pra 5.1% e personave kanë humbur jetën nga virusi COVID-19. Siç është edhe diagnoza e 7 vdekurve të fundit, quindi 94.9% kanë qenë me patologji të mëpashme. Jo nga COVID-19. Atëherë, në dijenin tuaj, a ka shqiptarë të cilët janë të prekur nga COVID-19 apo që kanë humbur edhe jetën në rajonin ku ju jetoni? Po, atëherë, ne nuk kemi një numër të saktë, Anduela, por përsa i përket komunitetit shqiptar, duhet kemi parasysh që ka të infektuar që janë sëmur, jo të rëndë, por janë kuruar në shtëpi. Di që prania e komunitetit shqiptar në rajonin ton është e lartë. Pra, disa dhona zyrtare të rajonit Marke të 2019-ës janë që jemi 16.000 shqiptar, baraz me 12% popullsisë, ku numri total i të hujve është 120.000, ndërsa në të gjithë Italinë jemi gati 8.5%, falni. Shumica më e madhe shqiptarëve jetoj në zonën Pesaro, Urbino dhe Ancona, ku me siguri ndonjë shqiptar do ketë infektuar patjetër. Kam për shembull një lajm personal, për shembull, një kardiologe shqiptare që punon në spitalin Torrete në Ancona është infektuar së bashku me bashkëshortin. Edhe një shqiptar i Maqedonisë Veriore Gostivar në një moshë shumë të re ka ndëruar jetin djeri dhe jeton në zonën Macerata. E kuptova, por në fakt unë doja ta lidhja këto përgjigje që ju thatë me moshën mesatare të personave që kanë humbur jetën dhe duke shpresuar që të mos jenë në rrezikshmëri për jetën, por ju e thatë që edhe personi doktori nga Maqedonia e Veriut ka humbur jetën edhe pavarësisht moshës së tij të re. Atëherë, si do të vijohet me masat lehtësuese për izolimin në Itali? Është marrë informacioni që nga data 4 maj do të ketë shumë lehtësira? Po, Italia po vazhdon dal nga izolimi në një mënyrë shumë graduale, me hapje aktivitetesh të sigurta, për shembull do të hapen fabrika të ndryshme dhe disa zyra. Akoma rrin të mbyllura ristorantet, baret, parrukerit, teatrat, kinemat. Qytetarët që nuk mund të shkojnë në punë, ju jepet mundësia të dalin të bëjnë aktivitet fizik. Shëtitje mund të shkojnë me taku të afërmit, por gjithmonë me masat e distancës, duke vënë masker dhe duke plotësuar vetë deklarim kur dalin. Po masa fillojnë 4 maj, Anduela. Pastaj, mbas 15 ditësh hapen gradualisht aktivitetet tjera. Pra, duke shpresuar që në gjatë muajit qershor të jetë deri diku normale jetesa në Itali.
Shpresojmë që po. Manuela. Atëherë, zonja Elezi, në rajonin e Ankonas kanë mbërritur rreth 60 infermierët nga Shqipëria para disa ditësh. Ju besoj që jeni informuar sepse jeni pjesë e bluzave të bardha atje. Si është pritur ky gjest nga italianët, por edhe nga shqiptarët që jetojnë në Itali, sepse ju tha që 12% e banorëve aty janë nga migrantëve nga Shqipëria. U emocionum shumë kur dëgjuam presidentin Rama që mbajti fjalimin me rastin e Kryeministrin Rama, që mbajti me rastin e ardhjes delegacionit parë të mjekëve dhe infermierëve ndihmë kolegëve italian që po luftonin me këtë armik të padukshëm. Tashmë po luftojmë gjithë së bashku kundër të njëjtit armik të padukshëm. Por shqiptarët nuk e braktisin miku në momentet vështira. Siç thotë dhe fjala jonë shumë e mirë popullore që miku i mirë njihet në ditë vështira, Nduela. Prandaj, gjesti i Shqipërisë nuk ishte vetëm një akt mirënjohës, por një shembull i madh për gjithë Europën në një moment kaq delikat për Italinë. Zonja Elezi, Para 10 ditëve, Nduela, kanë arritur edhe 58 infermierë ku janë shpërndarë spitale ndryshme në rajonin tim ku unë jetoj. Prandaj, unë sa të hapen mundësitë dhe izolimi, do të shkoj personalisht t'i takoj bashkë me kryetarët e bashkive përshkatëse dhe drejtorat e shëndetësisë, ku do t'ju uroj mirësardhjen e t'i falenderoj për këtë iniciativë shumë domethënë. Okej, dua ta ndryshoj krejtësisht fushën e diskutimit, por të lutem shumë shkurt sepse jemi në limitet kohore të këtij emisioni. Dua t'ju përgëzoj për faktin që jeni angazhuar me politika atje, dua të më thoni cili është roli aty dhe ku dëshironi të arrini, po ja bëj si pyetje të fundit këtë, ku dëshironi të arrini në politikën italiane, si një shqiptar atje? Unë kam marrë 92-shin për studime ku kam studiuar për infermierë kryeinfermiere dhe tani punoj në Departimentin e Sigurisës në ambientin e punës. Jam nënë e 2 fëmijëve, 2 djemve dhe bashorte e një oficerit lartë policie italiane. Përveç pasionit tim, Nduela, jam edhe angazhuar në jetën politike italiane ku jam dhe aktiviste nga 6 vjetë. Për shembull, në zgjedhjen e fundit të komunës qytetit ku banoj në Jezi, që është në provincën e Ankonës, u zgjodha e 4-ta më e votuara e qytetit, në një listë pambarur ku tashmë jemi në fuqi prej 3 vitesh. Këto detyra që më kanë dhënë për mua, është një përgjegjësi akoma më e madhe sepse nuk dua të zhgënjej në asnjë mënyrë votuesit e qytetarët e mi, ku më kanë dhënë votën e tyre. Para 5 vitesh më kanë emëruar edhe si komisare drejtave të gruas në të gjithë rajonin Marke. Ky është një konfirmim akoma më i mirë për punën me pasion që kam bërë në këto vite. Dhe ku synoni të shkoni, të mbrini, çfarë synimesh keni ju në politikë? Tani jemi në një fushë elektorale dhe kam pas shumë kërkesa, por unë përpara të gjithave, Nduela, du të shoh programin politik, se në bazë programit atëherë shikoj, kuptoj edhe do me thanë ku do më të arrim dhe sa do bëjmë për gjithë rajonin dhe për zhvillimin e saj. A ka një konsulat shqiptare në zonën e Ankonas ku ju jeni ndoshta për të pasur kontakt me qytetarët shqiptar atje? Jo, për fat keq nuk ka, Nduela, në Marke ekzistojnë shumë shoqate italo-shqiptare ku kanë nevojë për informacionet e përditësimet ndryshme nga shteti shqiptar. Dhe jam idesë që lidhjet duhet mbajtur për herë me vendin tonë. Në këto moment vështirë me COVID-19, komuniteti jonë kërkon nga qeveria që përveç konsulative në Romë, në Milano, të hapin dhe në rajonin Marke si një pikë strategjike për Italinë e Mesme, ku kërkesat janë bërë shumë vitesh. Por, në këto moment duen rinovu pasaporta, kanë skaduar. Janë një sër shërbimesh që duan të marrin shqiptarët që jetojnë atje, mua më duhet ta ndërpres komunikimin me ty, sepse jemi... Falenderoj shumë, Nduela. Për te çdo afati dhe limiti kohor. Falenderoj dhe të uroj suksese edhe në karrierën tuaj politike atje si një shqiptare e denjë, besoj që do ta përfaqësoni në Itali. Faleminderit. Gjithë populli shqiptar, ju përqafoj. Faleminderit. Ishim me Lindita Elezin sigurisht nga zonja Ankonas në Itali, me cilën kemi ndarë dhe eksperiencën e saj duke qenë pjesë e sistemit shëndetësor, por edhe politikës në Itali si një shqiptare e denjë për të bërë karrierë në politikë.